Bak, YouTube ya Berta. Al lan. Tamam. Ona ne? Çüş. Sen. Sen. Yo, bu Diego Pastoy'da. Mo. Mo be. Sen kanama ne memanla bir şey ipse. Diego Pastoy, düğü eder ayı kompostoyun Jam Gaming TV. Jam Gaming TV. Po. Po. Smo mi vol pom vjen dyfysh stres. Ok. Tam shi YouTube kanal. Chu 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 chu. Kërë shok edhe, sot pro që që këne po, e këmë bo edhe një video me kishe YouTube ja të shme ka, pëshi kanalin, dhe e këmë bo kishe më ka thirë, pro nësë ju ka pëgjy kjo video, mos arni me bo like, mos arni me bo subscribe, me prek një ikonën e zilës, me bo share, comment këtë video edhe video që janë në kanalin Prezent Gaming, po edhe në Gjemal Gaming TV, këtë mi bo. Po inshallah ju ka pëlqyer kjo video, në rrjetet sociale, në Facebook mundeni më mëjtë me emrin Gjemalesliu, në Instagram Gjemal.lesliu, edhe pra shihemi në videon tjetër, inshallah ju ka pëlqyer kjo, edhe tung tung.